një përbashkim forcash i Komisionit për legjislacion, grupit punus, pra, shoqërisë civile, sikurse edhe Ministrisë së Drejtësisë, zyrtarëve civil profesional, por edhe kabinetit tim dhe ekspertët e Këshillit të Evropës që kanë arritur që ta kemi një opinion të dytë të Komisionit të Venecias dhe që konfirmon që ne kemi arritur që t'i adresojmë secilin rekomandim që Venecia e ka adresuar në opinionin e parë. Byroja le të bëhet. Le të konfiskoj mira e miliona sepse hajnis asnjë qytetar nuk ka pasur hak e as sistemi të ngathtë të drejtësisë, por jo në kurriz të politizimit. Byroja le të bëhet. Le të konfiskoj, por të sigurohemi të gjithë bashkarisht që nuk do të politizohet. Besoj që Partia Demokratike do të dërgoj në gjykatë kushtetuese dhe pas vendimit gjykatës kushtetuese, atëre ne do t'i marrim veprimet që ta bëjmë një ligj të harmonizim të plot me kushtetutën e vendit.